Tropin. Δεν θα τα αγγελώσει με μπόιρα ούλι. Εδώ τα νύ φιλόιν με σύντα. Πριγατίσιμ δε μπόιρα προς τα γιουρόστουρ καπρόνι. Το φιλόν γιουρίμιν. Σου τα σηκώνει ενίσο με το βέρδαν. Ε βέρδα ε χόλο τανί βαλτόιμ. Ιού φαμί το τάσορ ιο πελτσέιν εν Punua mirë me pak të verë të poshtë, për t'i dhënë një shkëlqim edhe ngjyrës. Më ndiqni me kujdes dhe vizatojni dhe juve në fleta e vizatimit. Përdorni ngjyrën që dëshironi, por gjithmonë ngjyrat të jenë të çelta. Mos i nxjerrni jashtë fletës së vizatimit, jashtë figurës që neve kemi realizuar. Vazhdo.
të shërfëmi. Tani do të fillojmë konturet anësore të gjithë figurës. Ju lutem, duhet të përdorni vetëm gjyrat e qelta. Mos përdorni të zezën në punë, sepse e zeza jau mërzit punën, jau lodhë, nuk do ju pëlqejnë në fund. Vazhdojmë konturimin. Kujdesni kur punoni me penelin, se edhe juve mundet ju shkoj dora një çik më shumë me gojën. Japim dhe pak hije. Fillojmë me gjelbërimin. E ngjyrosim fushën me jeshile. Kujdesni mos i pusni në figurë ngjyrimin dhe bëjni në një drejtim. Kur të ju hyjë në figura, mund të ta hiqni pak me dorë ose me një letër.
sot ne vemësua të vizatojmë një kaprol të vogël dhe filluam dhe të pikturojmë të japim ngjyrë. Ngjyra të përdorën të çelta për t'ju tërhequr më shumë jove dhe t'ju dali puna e bukur. Faleminderit që më dëgjua, që më ndoqët gjatë etapave të punës për vizatimin e kaprollit të vogël. Miropafshim.